Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Me emrin e Allahut të gjithë mëshiruesit, falënderojmë Allahun, mirësitë, bekimet e tij qofshin për profetin sallallahu alaihi wasallam. Po vazhdojmë hadithet që flasin për mirësitë dhe vlerat e Omer ibn Khattabit radhiyallahu ta'ala anhu. Sa'd ibn Abi Waqqas tregon, Omeri radhiyallahu anhu I kërkoi leje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të futej në shtëpinë e tij, si më thon. Kush është Omeri? Ndërkohë që aty pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishte gra nga Kurajshitet që po I flisnin e po ngrinin zërat, bëhet fjalë për gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po Kurajshitet ishin tip kuptimin kishin natyrë më ndryshe. Nuk ishin bota si Medinase. Por dëgjuan zërin e Omerit, që tha kush është Omeri thaj nga jashtë. U çon gjitha duke ikë me vrap, të vuj gjabën e të rregulluar. Edhe I tha pejgamberi sa se mos I shqetësoi situata, tha futu, thirr. Dhe pejgamberi sa se kur u fut Omeri ishte në qeshme të madhe. I thash o Omeri, Allah e bëf gjithmonë dhëmbin tënd që të qesh o pejgamberi I Zotit. Adhak Allahu sinnaka ya Rasulullah. Do thonë gjithmonë pafsha duke qesh, kështu siç po të shoh tani ishte pejgamberi sa se duke qesh. Ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajibtu min haula'i allati kunna indi. Falamma sami'na sawtaka adbarna al-hijab. U çudita me këto që kisha këto për rreth meje, sa në gjuhën Zotin ta u zhdukën, u futën mas perden. Omer radhiyallahu anhu tha, o dërguari I Allahut, faktikisht duhet ishin para teje kështu, të qeta, jo para meje. Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, me ata Omerin, prap, kështu që ato I kanë bërë keq vetes në këtë punë. Të më kenë frikë mu, mos kenë frikë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata në gjuhën Omerin që po fliste kështu dhe thanë namaz perdes. Po, a më ti I vrazhd, I zymt, nuk je si pejgamberi alaihi salatu wassalam. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi ma laqiqa ash-shaytanu qat salika fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjik. Pasha Zotin që kanë dorë shpirtin tim, nuk të shef ty shejtani një rrugicë, vetëm se do të futet një rrugicë tjetër. Ose në një vend, vetëm se në një rrugë ose do të marrë rrugë tjetër. Abdullah ibn Omeri radhiyallahu ta'ala anhu tregon, kur vdiq Abdullahi, bëhet për Abdullah ibn Ubej ibn Selulin. Ishte, si më thënë, koka e hipokritëve të Medinës. Ky udhëheqte partinë e hipokritëve Medinë. Vjen I biri I tij, Abdullahi, pra Abdullah ibn Ubej ibn Selul, kishte I çuar këtë emrin Abdullah, emrin se emrin e vet. Vjen I biri I tij Abdullahi tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe I kërkon që t'i japë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam rrobën e tij, mishën e tij, që t'ia vendosin në varr, ta mbulojnë me të. Dhe I kërkoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që t'i falë atij xhenazën. Kur u bë gati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me fal xhenazën, Omer radhiyallahu anhu e tërhoqi dhe I tha, o pejgamberi I Zotit, si fal xhenazën, ndërkohë që Zoti ty të ka ndaluar me fal xhenazën kësaj kategorie. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inma khayyarani Allahu faqala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra wa sa'ziduhu ala 70.
Zoti më ka thënë, po deshe kërko falje për ta, po deshe mos kërko falje për ta. Zoti s'ka për t'i falje. Pra më kalon Zoti në dorë, po deshe. Edhe sikur ti kërkosh falje Zotit për ta 70 herë, prapë Zoti s'ka për t'i falje. Ta pejgamberi sa me që Zoti më kalon në dorë, ta bëj 71 herë. I tha Omeri radiallahu anhu, pejgamberi i Zotit, pa është munafik. Dihet, nuk është nga to të paditshme. Dihet. Ja fali pejgamberi sa në xhenazë. Pastaj Zoti zbriti, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri." Mos i fal xhenazën asnjërit prej tyre, as mos u lut tek varri i tij. Kjo është një nga 9 herët që Omeri radiallahu anhu ka fol dhe Kurani ka vërtetuar fjalën e Omerit radiallahu ta'ala. Këto ishin disa hadithe mbi vlerat e Omer ibn Khattabit, disa e lexuam brenda sabahut dhe të tjera dhe përsun. Tani Zoti e bashkoft në të dhe me sahabët shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.